Edhe unë e la darabukën si të kthehna mrapa, t'ja marr Benitet me laptop, me pajisje, të rrëzoj krejt. Edhe ky met, Albani met. Normal, ma meti se ka pas atë ide që o ka ndodhë. Po, gjatë performancave tuja, a ka pas ndonjëherë ndonjë moment shumë cikletshëm që e mani mend? Po, shumë. Diçka që muni me na përmend. Mu që tash për momentin po m'bin mend dy raste. Rasti i parë është një koncert në Tetovë, ka qenë në shesh edhe ka pas jashtëzakonisht numër të madh njerëzve, më i me thonë është 20.000. Dita e pranverës e kone edhe... Organizojshin secili artist e ka pas komuna, organizimi komunës edhe ka pas përmi 5-6.000 veta. Sigurt, shumë. Edhe dalë, do me thonë, mirë mrama Tetovë, edhe më hup teksti. S'di qa me thonë, mo. Ata ke. Çka me thonë, mo, më hupi teksti. Në polke, mo, a dhe veç me qëto, blok. A janë ndimu vehet? Jo, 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 në veç kështë barabar me publiku. Edhe thash, a ka mundësi një duartrokitje se më ka hup teksti. Edhe, po, thash. Edhe krejt njerëz, bro, tani u lirova një farë forme, po ai ka qenë një moment i sikletshëm. Edhe momenti tjetër që po më kujtohet për momentin, është një darsëm në Podujevë të një shok joni. Aj, kjo s'ka ndodhë si vjetë, kjo. Ama kjo hera parë që në ka ndodhë, apo dhe? Do më thonë, ne kemi një pjesë, vazhdojmë me tarabuka, prej ato vazhdojmë me tupan. Edhe më atmosfera jashtëzakonisht mirë. Ma, do më thonë, kur është jashtëzakonisht, do më thonë, Dhondri e nusja ardhën në skenë të na dhe s'ti qysh Na në kam të bë muzikë me tarabuka, dhondri me nusja mrapa, neve apet edhe ata në kam, karrika, tash llogarit e 5-600 musafir, e kemi edhe videot në rrjetet sociale, e kemi 500-600 vetë në kam për para. Tash, o kanë atmosfera jashtëzakonisht mirë. Tash, e kena një pjesë që na e krina pjesën me tarabuka, Albani hen me topan. Tash qaq u ardhë një farë presion, emocion, nuk e di, a din ashtu kur ki një farë ndjenje mirë edhe nuk din qa ka bën. Edhe unë e la darabukën si të kthehna mrapa, t'ja marr Benitet me laptop, me pajisje, të rrëzoj krejt. Edhe ky met, Albani met, ai Beniti DJ, le të ku i kom laptopin, ban Ama s'u mur vesh. Nuk u mur vesh, vazhdoj. Jo, jo, s'e nalem. Unë apet ja dhash tupanin, ki hini me tupan deri sa i kam kompletu. Ama jo, u kanë... Moment interesant se qatë shumë pat, do më thonë, atmosferë të mirë, edhe musafir të jashtëzakonshëm, familje jashtëzakonshme, një shok joni është martu, edhe e bonën të veten, e bonën të veten, s'po di. Edhe ma interesante që ai nuk i ka dit absolut që na jena në darsëm. Do më thonë, motrat e vete ja kam bo surprizë. Ai na ka thirrë me nusën e vetë, na i kemi thonë që datën zonë e kemi. Absolut hiç nuk i ka dit që na jemi në darsëm, e tash i kemi bo një farë, kishe ose ka ndru nusja vellon, qështu diçka, ata e kena qitë për restoranit, na jena hi mrena, i ndreqëm senet, edhe kur janë hi, edhe thike, kur u hi drejt të na ka ardhë, tha, ma ka një zemra që jeni ju. Po, do më thonë, atmosferë ndodh, apo din, janë do darsma qështu. Besoj që keni kësi momente sa herë që jeni nëpër darsma. Shumë të, këto mirë, po kjo ka qenë interesant, për shkak se ndodhi edhe që ky mini incidenti i instrumentit, do më thonë i laptopit që normal momenti se ka pas atë ide që ka ndodhë, të dash me dalë me marrë tupanin, më këthi Moment, moment. Kur u ky ka marrë këtu në kabla dhe shkoj. Po mirë, me rëndësi, Po të kalojmë te një anë tjetër e juvja, cili e bëni nervoz ma shumë tjetrin? Po, me të më po nervoz. Pse? A ka kërkesa të shumta? Jo, s'është puna kërkesa, veç natyrën e ka që është. Jam nguca ke. Nguca ke. Shumë tje. Edhe me bo me po që jam nervoz. Sidomos, anë më më koqit. A din ashtu me ma... Kur të si në zëmë, pasi ka. Po me qesh, cili e bëni cilin? Qesh? Me qesh. Unë apet. Prapë e ka, prapë e ka. Unë jam ma stabil, ma kështu, ma standard, e ma meti ka edhe këtu edhe kur është me kesh, edhe kur është me ngucë, dyjat i ka.